Selam aleikum, o hoxh, mund të bësh një video të veçantë në lidhje me nuskat. Se dua t'ja tregoj, thot, pra don t'ja tregoj mamas së saj. Wa alaikumus salam wa rahmetullah. Po patjetër, duhet ta dim se muslimania i mbështetet vetëm Allahut. Ndihmën, mirësinë, begatin, shërimin, çdo gjë e kërkon vetëm prej Zotit të gjithësisë. Ka disa njerëz të cilët merren me nuska, merren me hajmali, varin nuska, mendon pra se ajo copa letrës, ajo nuska mendon se ajo do ta ruaj, ajo do ta mbroj. Zoti na rujt, Allahu na rujt, vetëm Zoti na ruan, vetëm Zoti na mbron. Nëse robi e var nuskën dhe mendon pra se kjo do e ruaj, kjo do e mbroj, o shirk, Zot na ruaj, mëkati më i madh që mund bëj njeriu. Prandaj këshilloje maman tënde, larg këtyre gjërave një sahate më parë me e heq ato. Allahu i lartësuar përmend në Kur'an, ku thotë wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna bi rijalin min al-jinni, thotë kishte burra prej njerëzve të cilët kërkonin mbrojtje prej xhindve pra. E kjo veç se i shtyu më tej në gabime. Nuk bën. Hiq dorë prej tyre. Zoti thot në Kur'an, ud'uni astajib lakum, lutuni mua të përgjigjem ju. Allahu i lartësuar urdhëron në Kur'an, wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisin. Dhe nuk urdhëruan për diçka tjetër vetëm se që ta adhurojnë Allahun me sinqeritet. Me u lut dikujt tjetër, më mbështet ke dikush tjetër. Nuk bën. Kështu që këshilloje maman tënde me heq dorë prej tyre. Thot njëri prej shokëve të profetit alayhis salam, kush var pra diçka, duke menduar se kjo pra e mbron, kjo e shëron, kjo e ruan pra, ka bërë shirk. Shirku është mëkati më i madh, të cilin nëse robi nuk pendohet, Allahu nuk e fal. Prandaj thuaj mamas tënde të reflektoj, të ndryshoj, por kjo është këshill e përgjithshme. Pra ti mund t'ja tregosh mamas tënde, por kjo është këshill edhe për të tjerët, në mënyrë që ta pastrojmë besimin ton, ta adhurojmë Allahun e lartësuar një të vetëm, këshilloje të fal namaz. Kush fal sabahun është në mbrojtjen e Zotit, a do të ruajnë Allahut, të mbrojnë Zotin, fale namazin. Lut Allahun e lartësuar, ai të ruan, ai të mbron.